¿Tenéis por mucha? Ok, Jimmy Live. Jimmy Live me diaspora flet 2020. Mirë se u gjej, mirë se keni ardhur, mirë se u takua. Një të shtunën dorin mes pandemisë nga gjitha anët, klasim Shqip, edhe online. Jam me zotin Gazmend Kaplani. Mirë se u takuam, Gazi. Mirë se u gjetëm, Rudina. Online, kësaj radhe. Era e fundit ishim, tek një njës e kate për të folur Tiranë, për të folur për librin. Ko me probleme edhe atëre, ko protestash, po tani është një kohë që nuk varet nga ne, me të tukë. Me maska dhe ju atje, kështu si ne, keni këto problemet, vër maskën i që maskën? Pa tjetër, që të gjithë tani në gjaj me njëri tjetërin. Maskën do të mbajnë, do shta problemet të tërë. Kam Mimoza Hysën, shkrimtare dhe përkthyese e njohur. Mimoza, mirë se erdhe. Përshëndetje, Erdin, mirë se gjeta. Dhe unë po themi se erdhe, në fakt ju s'keni ardhur tek unë, ne jemi të gjithë të ftuarit e një konference që vërtet është një ide e mirë. Diaspora Flet 2020, më pëlqeu edhe për rimën që përcjell, por edhe për faktin që na bën bashk për të ndarë gjuhën shqipe, shqetësimin që kemi për gjuhën shqipe, sepse për te pandemive që janë globale, shqetësimi për gjuhën është ai që na përcakton. Kështu që jam e kënaqur vërtet që mua më kanë lënë rolin për të moderuar të takim. Kam gjithashtu zotin Muhamet Idrizi, mësimdhënës. Zoti Idrizi, mersi. Faleminderit për ftesën dhe kompliment për gërminin për punën deri tani që unë kam bërë. Vërtet shumë komplimente gërmini. Unë e dija në një, më thënë i thash po, sepse më pëlqeu fakti që do moderoja një panel të diasporës, por vërtet nuk e dija që ishte në një, kishte në një prishmëri tjetër. Me një prishmëri tjetër, i komplimentoj, i uroj edhe i falenderoj. Dhe presim zotin Nagi Morina, gjyhtar dhe poet nga Kosova, po ndërkaq ne vazhdojmë. Me sa duket, ajo që do të ndodhi mbas pandemisë, në atë që quajmë botë tjetër, është takimet tona online. Kemi përtheshur dorë prej kësaj, kështu që të mësohemi, të ushtrohemi. Takimi për gjuhën i sotshmi është një prej në një botë globale, gjuha duke si kur është e parëndësishme, por dhe mos tani, kur maska në bën të njashëm, praktikisht vetëm mos kam syze, i kam hequr, e se si kam, edhe syze në kam bërë të njashëm, sepse tani kjo është mënyra se si ne ushtrohemi dhe jetojmë. Gjuha në bën të veçantë, gjuha në bën të ndryshëm, gjuha në bashkon, kështu që edhe njerë e knaqur që jam në një takim për gjuhën. Gazi, të merë malë dhe të flasë shqipë atë ku je, apo? Njëre të parë në shqiptarë, nuk më merë malë së të flasë shqipë, qdo ditë shumicë në kohë të shqipë flasë. Sidomos tani nga pozita e drejtorit katedrës albanologjisë këtu në Universitetet e Polë, katedrës Idai Edi Bregu, kaloj shumë kohë duke folu shqipë. Dua të falenderoj shumë edhe unë Gërminin, që në dha këtë rast që të takohemi, edhe Gërmini është nga ato organizata që mendon në mënyrë patriotike dhe globale ndërkohë. Dhe me qenë se po flasim për ruajtjen e identitetit, kjo është mënyra se ne duhet mendojmë për të ruajtur identitetin tonë edhe për ta pasuruar. Duhet mendojmë mënyrë patriotike, por në të njëjtën kohë edhe globale. Duhet jemi shqiptar, por në të njëjtën kohë edhe qytetarë të botës në kuptimin e sidomos ne që jetojmë jashtë Shqipërisë dhe në diasporë. Nëse duhet të them edhe diçka tjetër sepse bashkë për shkrimin e Gërminit, i cili thoshte që globalizmi po shkrin identitetet edhe neve rrezikohemi. Dhe në të vërtetë kështu është, po dua të kujtoj këtu që ne ankthin e shkrirjes identitetit e kemi pasur qysh në lindjen tonë si kom, sepse kemi pasur shumë armiqësi nga fqinjët tanë, e vërtet është, kështu lindë nacionalizmet në Balkan, dhe sidomos gjuha jonë ka qenë në shënjestër të fqinjët tanë, dhe e dyta gjuha, sidomos në krahasim me fqinjët tanë në Balkan, për ne është si thua qendra e identitetit tonë.
kur 1912-ën kur u bën 13-ën kur u bën ato bisedimet se kush do jenë kufit e Shqipërisë, edhe nacionalistët dhe patriotët shqiptar nxorën një hartë që tani e quajnë harta e Shqipërisë madhe, harta etnike, ajo ishte harta e parë që ata propozuan. Harta nuk u propozuan me kriteret e ndonjë perandorie fetare siç bënin grekët apo siç bënin serbët. U propozuan me kriteret që kush flet shqip duhet që të përfshihet në këtë hartë. Pra, qysh në fillim ne me kemi pasur gjuhën si kriter kryesor të identitetit tonë kombëtar. Thjesht do thosha që sot në 2020 jemi në një pozitë shumë më të mirë se sa që ishin patriotët tanë në 1913-ën, cilët përpiqeshin që të ishin një shtet edhe një vend që të mund të fliste shqip, edhe të kishte lirinë që të mësonte shqip. Sot gjendemi me të vërtetë me gjithë problemet e mëdha që kemi në një pozitë shumë më të mirë, por kjo këtë e them që të marrim një çik vetbesim, sepse na mungon vetbesimi kulturor. Çfarë tutje duhet ta shfrytëzojmë këtë situatë, sepse është e vërtet jemi një kulturë e vogël dhe ashtu si kulturat e vogla edhe në Ballkan, edhe në Europën Qendrore apo në botë, gjithmonë ne na ndjek frika që mos zhdukemi, mos harrojmë identitetin ton, kemi një diasporë të jashtëzakonshme, kemi procesin e asimilimit. Kështu që, por le të fillojmë nga kjo premisë, që sot jemi në një pozitë shumë më të mirë se sa që ishin ata që mundën të bën, që bën të mundur që ne të flasim shqip sot. E vërtet. Kjo është gjë, jo thjesht për të ndikuar tek vetëkënaqësia, që se në fakt i mungon vetbesimi. Shumë prej nesh na mungon vetbesimi, jemi të vegjël për të pasur vetbesim, por edhe pse kjo është fakt, kjo është e vërtetë, ne jemi shumë më mirë se ç'kemi qenë ndonjëherë. Pavarësisht të dasive politike që janë normale, ndodhin në Amerikë, jo më këtu, por dasit fetare nuk i kemi, dasin gjuhësore nuk i kemi ashtë përqarëse. Për shembull, ne me Kosovën kuptohemi shumë mirë, nuk kam parë njëri që thotë dialekti kosovar më mban larg dhe nuk po të marr vesh. Apo jo, zoti Idrizi? Po, dialekti është një kusht krejt tjetër, ndërsa unë kisha pas dëshirë të flisëm pak debatën e atë fushën shkencore. Unë e përshamu si fmi generatës 83 që ka lindë Kosovë dhe e ka pas disfatin që shkojnë shkollë në vitin e 89 masekjes të autonomisë edhe nuk e ka vizituar kur një institucion shkollor të gjuhës antare. E ka mësu gjuhën antare autodidakt, dhe në me thonë kreç që anë digjoni tani është diçka që është mësuar nga dialekti i drenicës edhe i lapit në shtëpi, po dhe gjithashtu nga shoqëria ose vetë luftimi autodidakt me libra, sepse migrimin e Gjermanisë, si fëmijë refugjatë dhe vitit 93, e ka bërë ato që unë kam jetuar në zonë rurale, ku nuk ka egzistu mundësia e mësimit të gjuhës antare, sepse në atë katun ishëm në vetëmi të refugjatë në preardje, tuaj, krejt tjerë të shënë Gjerman, ka qenë mirë për integrimin edhe mësimin jashtëzakonisht shpejt gjuhës Gjermane, po për gjuhën antare ajo ka tuf mua rritë. Dhe tani jam marrë me shkencë, ma vonë do të bëjë një prezentim të shkurt, si krejt panelistët e kam pas fjallin, dhe tani 10 vite ose një dekadë, më nëmë thëmë, marim. Lindja e interesimit tim, ose ajtë motivimit ka qenë universitet, kur unë kam taku tjerë, studenta shqiptarë nga trojat ndryshme, edhe kam pyt vetëm se ata e flasin gjuhën antare shumë ma mirë se unë. Por me thonë, që ajon ato institutional points që bëjnë dalimin nërmjet një gjeneratës, kretë shumë të një vitin të atë të tre, kretë shumë një biografi migrimit, kretë shumë prinsh shqiptar, po nivelli i aftësis gjuhës është shumë dryshe. Filua të dialekte që e fleqim, por edhe të ajo gjuha profesionale që është pusha i me interesimit në PhD. So në mendoj pe një shkallës të lartë kur ta marëm European Language Frame nivellin e B2-shit, të jati nivellit ku gjua bëhet akademike ose gju profesionale, mendoj që nuk është detyrë vetëm e prindve ose e mërgatës të edukoj fëmijët, pa është një obligim i se cilit qëtet, se cilës gju ta merë përgjësinë dhe të bëj punën në atë nivel institucional si duhet. E këtu mendoj që do të ta kemë një sqarim edhe të konceptit qëvar kërkuat dhe nga diaspora, pi provoje sim dhënë së në fushën praktike ku kemi gjithë dhe të bëjmë me fëmijë tilë,
po edhe të nivelit akademik se unë mendoj shembull si PhD kandidat, nëse një gjuhë nuk certifikohet, ajo gjuhë de facto nuk ekziston kurrë. Ajo është vetëm një gjuhë që na mundëm ta bisedojmë që e kemë për ardhen shqiptare, po realiteti është që shumica e njerëzve në botë nuk janë shqiptarofolës, ose shqiptfolës, edhe ta kenë edhe ata mundësinë të kyçen atë kulturë ose në metaforike në gjuhës që e kemë pasur, ose edhe dialekt, nëse ka nevojë, nuk është me rëndësi cilin dialekt. Po mos ta. Do ta rimarrë nga ftuar për pjesën tënde. Po, do ta rimarrja në fakt nga të dy paraqitjet që më parashtruan të gjithë ato çka doja të thoja. Së pari një herë ajo çka tha Gazi që ne jemi në një kohë shumë të pavarshme për gjuhën shqipe, për kont ta themi edhe se zgjedhja që Germini ka bërë në këtë datë vjen gati një shekull pas kongresit të manastirit dhe gjysmë shekull pas kongresit të drejtshkrim që lidhet me dialektin që folit zotria pak më parë. Pra, kemi bërë hapa të mëdha, të rëndësishëm, gjithmonë në 50 vite largësi, se ndoshta do të vi tani një duhet bërë një hap tjetër të rëndësishëm për gjuhën shqipe. Se nëse do të toja që ne jemi në një muaj të vështirë, po muaj festash, festa më e madhe që i paraprim në pavarësisë edhe çlirimit do të ishte kjo festa e pavarësisë kulturore që ka fituar Shqipëria para se të vinte pavarësia tamame e vendit. Pra, me kongresin e manastirit ne kthyem syt nga perëndimi me alfabetin latin, me kongresin e drejtshkrimit njësuam dhe bëm një gjuhë të përbashkët, e cila është një gjuhë zyrtar që na bën bashkë të gjithëve. Dhe ndoshta nëse do flasim tani për problemet të rëndësishme që na dalin përpara, që historia na nxjerr përpara, do të thotë që jemi në kohën e duhur për një sipërmarrje tjetër. Çdo të kuptoja unë për një sipërmarrje tjetër ose çdo të kuptonim ne të gjithë. Kam përshtypjen se gjuha shqipe, ruajtja e gjuhës shqipe, nëse më përpara është bërë një përpjekje e madhe që të ruhet kjo gjuha shqipe jashtë vendit, do me thënë brënda vendit fillimisht, për hapjen e shkollave dhe duke u ruajtur që të huajt jashtë mos të pengonin për hapjen e gjuhës shqipe, tani është e kundërta. Ne të ruajmë gjuhën shqipe nga ne vetë vetë folësit, që flasim gjuhë. Si ne brënda, ruajtjen e gjuhës brënda, është edhe jashtë. Shqipfolësit jashtë, brezit të dytë dhe të tretë, ka një detyrë shumë të rëndësishme për të trashëguar gjuhën. Dhe jo, kjo jo nuk do të mendoja si një thjesht si një koncept folklorik për të ruajtur diçka nga trashëgimia, nga origjina. Por për ta kuptuar si një pasuri ku përballemi me tjetrin, për atë kufirin me tjetrin që për cilin Gazi ka shkruar dhe ka trajtuar shpesh dhe kuti kur do të njihesh me tjetrin patjetër që do të këmbesh me të. Për të kaluar këtë lloj kufiri do të pasurohesh me atë çka tjetri ti je, por për të dhënë ti diçka të rëndësishme. Dhe unë besoj se kultura si puna e zhgullit që ka breshtë asipër, si lëkura që kemi, nuk mund ta heqësh, ti aty ke gjithë kulturën tënde. Dhe përmes saj mund ta përcjellësh. Sfidat janë të mëdha. Pra jemi, më dukej sikur do ta falenderoja Germinin për zgjedhjen e kësaj dite. Pra jemi 100 e ca vite nga kongresi monastirit, nga alfabeti, 50 vite gati 48 bëjmë nga kongresi drejtshkrimit, dhe jemi në një moment për bashkimi për gjuhën. Shqiptarët kanë provuar që kur bëhen bashkë dhe lënë jashtë të gjitha egoizmat e karrierës personale, ja dalin. Dhe në këtë moment në fakt jemi për të bërë bashkë, për atë që do të ishte ruajtja e gjuhës shqipe, promovimi i gjuhës shqipe. Dhe kjo do të ishte një detyrë që lindë për këdo, si brenda vendit, si jashtë vendit. Po për më tepër për elitat, për më tepër për ata që janë lëvrusit e gjuhës, ata që janë që përmirësojnë, që din të lartojnë, mund të them shkrimtar, gazetar. Po, pse jo politika, se politika do të ishte ajo që do të mbështeste në forma të ndryshme promovimin e gjuhës. Dhe unë këtu jam dhe në rolin e drejtuesit e qendrës së botimeve për diasporën, pra që më lidh kjo urë komunikimi, dhe thelbi i kësaj qendre është pikërisht promovimi dhe ruajtja e gjuhës shqipe.
Kështu që do kishim shumë që të thonim se cilat janë detyrat institucionale ose çfarë mund bëj politika për posa të që se cili për nesh mund bëj për gjuhë. Nëse me lejoni, do të kisha bërë atë prezentim shkurt, 7-10 minuta. Ta keni një përshtypje me çfarë sfida ose me cilin realitet edhe shkencor ne sfidohem, do me thonë, jetën çdo ditore si mësim dhe nësë në diaspor. Që ta keni përshtypje çfarë ndikimi ka dhe politika ose mos bërja e punës nga politika, po dhe ta keni një përshtypje pak nga ona shkencore këtu në Gjermani, tani në Hamburg ku gjinëm, si është fusha e veprimit dhe mendimin personal që na nuk duhet me prit politikën se jem zhgënjur disa herë dhe për këtë arsye do të mundohem ta bëj sa më shpejt, nëse keni ndonjë pyetje ju lutem të reagoni më njëherë. Tani na e kemi krijuar se tha Mimoza, kemi krijuar shoqatën që quhet Organization of German Albanian Academics për arsye se në fillim kur erdha unë para 3 vite për fillim PhD-s na nuk kishim konsulat këtu në Hamburg, tani kemi konsulatën e Republikës së Kosovës që në nivel ende nuk është funksional dhe filluam ta bëjmë punën vet. Shoqata e ka pionës ligjore, gjithmonë onën ligjor, i ka 4 fushat veprimit, është edukimi mësimi, mirëqenia e rinis, arti dhe kultura, që ju flitë edhe këtu, po dhe mutual dhe international understanding, dhe me thonë bashkëpunimi ndërmjet popujve, në këtë fushë na dhe pala gjermane. Në fushën e mësimit të tus nuk bën mi hup meritat as kujna. Meritat që kanë qenë të mdhaja, kanë qenë meritat e ambasadës Republikës Qipris, veçanërisht Kastriot Noli që ka kontaktu me Mimozën disa here, edhe Mimoza na ka dërgu një pajisje libra për 273 copa, cëllat na i kem marë, i kem shiku dhe i përdorëm për mësimin, po gjithashtu edhe ambasada e Republikës Kosovës ka sjell libra nga Ministria Diasporës. OAZA është një organizat tjetër jashtëzakonisht e mirë që udhëheqet nga disa trinë që e kanë themeluar para disa vite me cilë bojmë shkendim, dhe Universiteti Ushtarak Helmut Schmidt, ku unë e bëj doktoraturën, ka mundësuar që të marëm edhe nga ona shkencore me këtë punë. Tani do t'ja tregoj 3 modelet mësimit që shë bëjmë në Hamburg, që ta keni një përshtypje çfarë sfida në këtë shekuj ne kemi. Na e kemi mësimin e duhet shqipe në shkollën Fanoli, në shkollën ku unë dhe kolegja ime Nadira Recepi punojmë. Tani për arsyet koronës kemë dufti zbrisin pak kurset, janë vetëm 14 nëzonsat klasës pares edhe dytës, tretës edhe katërtës, në ritmin 2 javor, të me thonë ndryshohet mësimi, dhe klasin 5, 6, 7 dhe 8, 9, 10 e bëjë unë mësimin me nëzonsat cilët janë të rritur. Kemë nëzonsat 5 nivellet shkollor, të me thonë shkolla që ndoshta janë pak matë ullëta në nivelin e cilësis, po edhe shkolla gjimnazit, për shkamull që rritet ata nëzonsat shkojnë njëherë në përstudime në Gjermani. Financimi bëhet komplet nga institucionet arsimore dhe kjo është një problem shumë i madh, sepse pala gjermane de facto e promovon dhe financon mësimin. E sa do të qoftë retorika politike në për shtete amë është e madhe, realiteti kur vjen të investuat në diaspor, ajo nuk ekziston. Nuk ekziston që është e që ditë shumë kur të shikojsh numrat e remitenca të këtën veprindve që i qojnë atë në për Kosovë. Bashkëpunimi me ambasada është nivelin ma praktik, furnizim e libra, material didaktike që vinë nga, me dërtet nga qendra botimit për Mimozës, edhe tani bëhet një organizim të në shpëndarje. Tani e ke modelin e dytë, modeli i dytë është për herën e parë në historisë në Gjermani, ku unë e se më dhënë si shtetit Gjerman me kolegën time, tani e kemë bo një pilot projekt ku gjua shqipe vunet zgjedhët që lënë zgjedhor nga nëzën sa tjo shqiparë. Në me thonë ato kemi në gjansa nga 12 komësijet në ndryshme. Kemi se shembol edhe Rom nga Serbia që mësojnë Shqip, kemi edhe Sërb që mësojnë Shqip, kemi edhe nga Siria refugjat, kemi Gjermon, kemi edhe disa në gjansa shqiptarë që janë tani ambasador duhet, që e rritë vetësimin e tënve tjashtë dhe konëshëm kur ata mundën të promovojnë vetë vetën, identitetin e tënve dhe familjen e tënve. Kjo ndodhë mrena sistemi të regullë gjerman, prap financohet nga Ministria e Edukimit, në rartë regulltorve neve na jetë dhe me thonë i shpërgjim. Ashtë i hapër për gjithë në zonë sa që kanë interesin. Se ndodhë kjo? Kur ta shikoni skenën muzikore, shqiptarët jënë yje botërorë, sonte e kemi një yje botërorë. Edhe në zonë sa të interesohen jashtë zakonisht, qëfar këndon qa e Loredana, qka thë qaj Dardani,
se Rita Ora dhe Dua Lipa janë aq të famshme, ata do ta keni burim rana gjuhës për me thonë se dhe ne posedojnë. Edhe në zonësat, kur e shtari vinë, e thonë, zotë Redizi, a ka mundësi këtë në semi mësu disa fjallë që ti kuptoj ato këngon e pak ma mirë. Edhe tani modeli që është bërë për herën e parë në histori, këtë është një kolegën time në dire dhe gjepi, në vitin e ashëm, na tani e ke marë kurikulën e gjuhës angleze, si gjuhë të parë të ujë, edhe mundon të apërshtatëm një kurikulë që pranuat me liqë, që gjuha shqipet bëhet për herën e parë në Gjermani gjuhë e dytë zyrtare, do me thonë që në zonësat me prale shqiptarë nga kretë shkollat e Hamburgur kanë mundësin të avionë simin, ajo notë do të bëhet notë zyrtare në tëftes, edhe do të ndryshaj kuptot në mesatarjen shkollës, që ja u mundësan atë në zonësa më ndenjë një ndashtë në integrim atë shpetë, ose ma sukses shumë në universitet. Zakonisht nuk e kam profesion me livdu vetën, po ka herë kur kam, seriozisht e kam, ka herë kur kam biseda, unë jam marrë me këtë fushë tani që nën vite, pe arsyet motivimit personal që ju tregova, i kam bërë tri punime shkencorë, punimi i dytë shkencorë i masterit ka sjellë një kvalifikim me entin shkollor të Heilbronit në Baden-Württemberg me konsulatën e Republikës Kosovës, 24 mësimdhënësve në Republikën e Baden-Württembergut, që rritet në vela, atje paguat mësimin nga pala Gjermane me një dëmë shpërblim si e qujnë ata pe 30.000 euro, ku tani me një numër se cili mësim dhe nësmer pak. Prap Republika Kosovës në modelin konzulor ose Shqipnia ose Macedonia veriot nuk paguin asgjë, jepin vetëm furnizim të idrav. Edhe në studimet, tani PhD e bëjnë një krasim të rkontuar në dërmjet Gjermani, Suedis dhe Shtetër Bashkuar të Amerikav, nivelin policy studies, për me thonë cëtë faktoret jonë kryç për sukses ose mos sukses të asaj fushës. E kjo ka bo, nuk të t'i letëzaj kret, kjo ka të regu që problemi një gjuhës është multidimensionale. Ne kemi probleme me ambasada dhe me konzulata, kemi probleme me ministri dhe së qarim kompetencav, kemi probleme edhe mrena mësim dhe nëzvesoj për këtë cilësisë dhe kvalifikimi që është një arsye pse prindrit nuk i dërgojnë fëmijët në mësime plotësues. Edhe kemi edhe problemet e pala institucionale gjermane, cëla për shumë nuk bën shumë herë nostrifikim mësim dhe nëzve diploma që vinë në Gjermani, që janë jashtë zakonisht kvalifikum, sepse studimet për mësim dhe nëzve në Gjermani e kanë një veçanteri. Një shembol ekstrem dumjallëcik. Në Berlini kemi tri ambasada shqiptare. Macedonia dhe Rejot e ka një ambasada shqiptar. Shqipëria, Republika Shqipërisë, kuptohet si ambasada dhe Republika Kosovës. Aty është modeli konzulor, do në tonë përgjësim për zjedin e stafit edhe pagesen e kanë shtetet anë, kurse infrastrukturën shkollor edhe krejt tjera qërbime që nevojitën i e pala Gjermane. Edhe në Berlin jetojnë 42.000 shqiptarë, edhe Republika e Shqipërisë, Republika e Kosovës, Republika e Macedonisë veriot nuk është në gjendje t'i bëj 5.000 euro fonde që t'i ha 5 shkolla me 12 nxënësa për se cilin do me thonë kurs. Pse, ka vinë këto tholla? Këto tholla vinë t'i asojna që një mësim vëndës, një mësimit të cu si jetë 80 orë mësim. Paga ligjore është paku 10 euro në orë, do me thonë që i bjen 800 euro për shpenzimet biletës edhe për disa pajisje shkollor, dikun 200 euro, me 1.000 euro në Berlin, krye qytetin e Gjermanisë, superfuqin evropiane, hapet në mësim, po vetëm në atë momentit, kër në modelin konzulor, ambasadat e bojnë kontraktimit mësimdhënësit. Do me thonë që 2 vite, si këshiltarën i këshillojt i marin fondet nga Republika tona, edhe që 2 vite, edhe pse premtimet janë bërë, që 2 vite shtetet amë 3 ambasadë në të në gjendre, ta bojnë këtë. Ne mundëm ta bojnë vetë si shoqatë. Nuk ka problemi mbledhja 5.000 euro, po është problemi i përgjësisë institucionale, sa serios dhe marën ato shtetje dhe ajo gjuhë, kur tre ambasadorë që janë ato me staf, nuk janë në gjendje që sigurojnë fondet nga ministri. Do me thonë këtë janë sfidat me cëla lukon. Edhe pse është gjuha shumë e rëndësi, te shtetet tona do të shkojnë bashkimin evropian, është shpresa ime. Edhe kush ta shikon pakat komunike bashkimit evropian, çka duhet përmbyllet, ato tregohet për shembull certifikimi i gjuhës që bëhet krahasimi i diplomave shtetërore, kurrikulave shkollore, ajo është një obligim. Kapitulli 26 të tregon në integrim në bashkimin evropian, arsimin e kulturën. Si do ta përkthejmë legjislacionin e shtetës në proces të integrimit, kur gjuha jone nuk është zyrtare dhe nuk ka një certifikim?
Ndërkombëtarizimi universiteteve dhe hulumtimin shkencor duhet bëhen shumë herë bilingual. Unë e kam këtë në provoj time tash për doktoraturë dhe na e dim që ndërkombëtarizimi i gjuhës sjell edhe njerëzit që kanë qenë të interesuar si Elsie Fidler, Finga, ka shumë albanolog që nuk janë shqiptarë. Edhe për kthimin e literaturës profesionale, këtu është sfida më e madhe, mundet vetëm me ndodhë nëse na jemi gjendje ta kemi certifikim gjuhës. Këtu përfundon prezentimin, kush ka të cilë ta bëjë një kontakt, këtu është email adresa, edhe shpresoj që 53 universitete në shtete omë, s'paku 7 ministria nuk të alojnë punën vetë diasporës, se na do të bëjmë, kështu e kështu do të bëjmë, se një certifikimin i gjuhës deri nivelin B2 gjermanisht-shqip kushton 350.000 euro në telk. E kur institucionet tonë shtetërorë nuk e bëjnë atë punë, është pak sfiduese për mua si njëri praktikës edhe shkencëtar, ti marë ministrat edhe ministrisë seriozisht, kur unë ju tregoj si është udha, edhe ata nuk livritin tani 2 vite fare asnjë ministri, e unë e mona me këtë punë që dhe dekada dhe bojna me kolegët e mi që janë shumë dashamirë, e bojna punën e 7 ministrive, kur ata e marrin pagat për emitim që të janë që të buonë. Shumë urime, se ju thatë, Zoti Drisi, që se kam për zakon të mburë vetën, po ja vlenë në fakt të mburim ne juve, mua më bëri shumë për shtypje dhe është diçka që për cilën nuk kam njoje, për çfarë ndodhë të kju me gjuhën, e para shumë urime dhe ty ta nëse më lejohet që të japë një ide në basë mund të funksionoj, çfarë ju bëni për të krijuar një marrëdhënie më mirë politikën e cila e ka fondet, mbase duhet të kalojë nëpërmjet një ure që është media. E mira është sa më shumë mediatikisht të flisni. Mbase ky takimi që ne kemi sot, për shkak të një takimi shkëlqyer për të kuptuar më shumë për njëri tjetrin, por sa më shumë në media. Unë e shoh. Ne kemi fatin të kemi kontakt me ato media, ne takojmë gjeneratës që nuk i ka ato kontakte, edhe këtu është ajo the gap of information që ndodh se na jemi këtu. Na punojmë çdo ditë, na luftojmë çdo ditë, do të thonë edhe nuk kem shumë kohë të marrëm me hapësira tjera kur na duhet më marrë me kurrikula se jem profesionista. Po ne nuk ankohem, ne veprojmë edhe kur kalojnë ministrat, kur heken ambasador të vitet ambasador. Ju e ngeleni. Po është unë kam shfrytzu këtë hapësirë se kam besim Germin, janë njerëzit profesionistë në këtë panel edhe shpresa ime është ndoshta edhe Zotri Kaplani mundet me albanologjin atje degën në Amerikë ta bëjnë një certifikim shqip anglisht, do me thonë si start e në ta morëm ta bëjmë një kopje në Gjermani me një universitet tjetër dhe të eqën tutje se... Ka certifikim. Muhammed, e para punë të falemderit jashtë dhe gjenisht, je një shambull frumzues për të gjithë. Edhe hape kaq shumë tema sa që do na duheshin 7 ditë të paktën që ti preknim edhe të diskutonim. Unë të falenderoj jashtëzakonisht, ti e di se si jemi njohur me anë të një mikes time e cila më tha a ndihmon dot një njerëz të jashtëzakonshëm që po jep gjuhë shqipe dhe nuk po gjen dot libra në Hamburg. Dhe atëherë lidha mozën me ju të dy në mënyrë që të komunikonit pashpunën të dhe u mahita, i e shëmë frymëzues për pasionin, për metodologjin dhe gjithashtu ti na jep një mesaj që të mësosh një Shqipe nuk është hajde burra, patriot, të mësosh një Shqipe, do metodologji, do mendim, duhet ditur ku je, çfarë bën, si e bën, kujt i drejtohesh, si e promovon, çfarë përmbajtje ka ajo gjuhë që ti do dhe është shumë e rëndësishme. Tani hape problemin e si e mësove ti gjuhën shqipe, si e mësova unë gjuhën shqipe. Është shumë interesante, do ishte shumë interesante të bëni një dialog. Unë mendoj që ti e mësove gjuhën shqipe në mënyrë autodidakte, unë mësova gjuhën shqipe në një regjim totalitar që na la nga ana e gramatikës shpirtërore dhe mendore analfabet. Ne kishim shkolla, por ne lexonim idiotizma. Unë gjithë kultura ime letrare, gjithë libra që unë kam lexuar, janë libra ndaluar, gjithë kultura ime muzikore përveç kulturës popullore muzikore ka qenë kulturë e huaj sepse nuk dëgjoje ajo lloj muzike. Ne jemi komunist bitën verë, ku diun. Sepse ka këndonin në për festivale. Kështu që kemi nevojë për një dialog,
të dy, sepse jemi një popull i bashkuar, por edhe i fragmentuar. Jemi një popull midis bashkimit dhe fragmentimit. Kemi përvoja shumë të ndryshme dhe na bën shumë mirë që të vim bashkë dhe të kemi një dialog jashtëzakonisht serioz, gjë që neve duam ta bëjmë për shembull edhe tek katedra e albanologjisë. Kjo është një e dyta. Solle shembullin e Gjermanisë. Ne duhet të kuptojmë tani solle shembullin në radhë parë të shteteve tona metropolitane. Ç'a bëhet atje? Se kur flasim për gjuhën shqipe, flasim kryesisht për shtetet tona. Cili është arsimi në shtetet tona? Cile është kultura e leximit në shtetet tona? Unë kur shkoj në Shqipëri, më çahet zemra, nuk ka biblioteka. Nuk ka librari. Neve themi, o, po pse shqiptarët tanë lexojnë, shkruajnë në gjuhë tjera, kur jetojnë jashtë. Sigurisht që lexojnë sepse jetojnë jashtë, por se edhe më pasi kur shikojnë lexojnë. Ne kemi një problem shumë të madh kultivimit gjuhës në shtetet tona dhe të arsimit në shtetet tona metropolitane. Në shtetet tona, në Kosovë, në Shqipëri, Shqipërinë, Kosovë. Dhe aty është sfida më e madhe e ruajtjes së identitetit tonë kombëtar. Ne diaspora nga ana tjetër, meqense ne shqiptarët jemi kom diaspora, kemi qenë gjithmonë, do luajmë sigurisht një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm, por aty është. E dyta është kur shkojmë në diasporë, duhet kuptojmë që nga vendi në vend janë të ndryshme situatat dhe rrethana. Muhameti jeton në Gjermani, unë jetoj në Amerikë, unë kam jetuar në Greqi. Janë shumë të ndryshme rrethana nga një shtet në vendin tjetër. As mos e mendosen Greqi shteti grek për shembull do nxisë mësimin apo do financojë mësimin e gjuhës shqipe. Përkundrazi, do bëj ç'është e mundur në mënyrë formale dhe informale mos mësohet shqip. Sepse ajo ka qenë një kulturë e asimilimit agresiv që ka ndjekur shteti grek qysh prej formimit të tij. Në SBA është komplet e ndryshme. Është krejtë, pra duhet të bëjmë dhe kjo është gjëja e mirë që kemi edhe Mozën këtu dhe e konsideroj një hap shumë të rëndësishëm. Hapjen e që edhe të ministrisë e diasporës, po sidomos të qendrës votimeve dhe jemi fat që kemi Mozën atje që i kupton, duhet të bëjmë një hartë e nevojave që ne kemi. Edhe po dhe shëmbullin e konsulatave dhe të ambasatave. Dhe duhet jemi ndërgjegjshëm, ne kemi një shtetë shumë parë. Rrogat e konsulve dhe ambasadorve dhe punojësve të ambasatave tona janë qesharake në krahasim me të tjerë. Edhe me Ballkanësit. Janë qesharake. Për mos thënë që unë vija ambasador që kanë jetuar në vende të tjera që bëni bukun vetë që të kursenin para. Kështu që duhet jemi të qartë se çfarë mundësish kemi. Por nga ana tjetër, në disa vende ku kemi një diaspor jo vetëm të madhe nga numri, por kemi edhe një diaspor shumë të kulturuar dhe shumë të arsimuar. Ne duhet fillojmë të mendojmë shumë seriozisht ngritjen e qendrave kulturore, e institutëve kulturore. Ndoshta guxoj këtu ndërhyj unë këtu me këtë fare nuk pajtohem. Unë mendoj që nuk kemi nevojë për qendra kulturore, se këto qendra kulturore të Republikës Kosovës kanë dështuar ne për të gjitha shtetet. Ato ka qenë në forme rahatimit stafit politik. E unë mendoj që më rëndësi është që gjitha konsulatat edhe ambasadat, bilim ambasadat, ta kenë njëri atashe kulturor që është i ofër me fushën e kulturës edhe që ka provoj pedagogjike deri dikun, për këtys nuk është me rëndësi që ta kuptoj që promovimi ma i madh i Republika Autona ndonë nga sportistët, ndonë nga gjutartë ose pedagog, e nuk ndonë në realitetin nga ato promovimet politike. Edhe në Gjermoni kemë 16 republika që e bojnë mësimin ndryshe, nuk janë shumë, 3 republika vetëm e financojnë mësimin, krejt tjerat nuk e financojnë. Po ky problem kish shumë më bë me një memorandum bilateral, kish shumë më zgjedh. Apo më kupton? Po as kush nuk livrit në këtë drejtim. E kjo më pengon mua. Muhamet, unë nuk e kam për problem fare që këto që quajmë ne institute ose qendra kulturore të jenë brenda ambasadave apo konsulatave. Por duhet tashmë
të bëhet një pikë e veçantë e veprimtarisë diplomatike të shteteve tona, sepse ne kemi nevojë për bashkëpunimin, problemi i kulturës edhe i gjuhës. Nuk kemi nevojë për institute kulturore. Në fakt, ku i bleni librat shqipe? Gjeni, keni librat shqipe? Jo, bre, na tani e kontaktoj Mimozën edhe jem kënaqur. Ah, po, dashur. Jo, mos shkojmë në Berlin dhe mos shkojmë në Hamburg dhe të kemi qoftë edhe një si tip kioske. Po të ketë libra shqip ose libra të përkthyer nga autor shqiptar apo albanolog. Po edhe digital, mund të bëhet digital, nuk kemi nevojë. Po mund të shkojmë. Të lutem një moment, Mimoza ka diçka. Ju lutem. Nëse mund të ndërryj se ndodhëm midis këtë ndërmjetësi edhe me gazin që njihem për pjesën e shkrimeve dhe me zotrin Idrizi që njihem po për këtë mision që kam tani dhe siç duket gjërat janë ndërthurur shumë mirë për të kuptuar edhe këtë që thash që në fillim që ka ardhur momenti për një lëvizje tjetër dhe kur thash për një lëvizje tjetër është për atë çfarë duhet bëj politika që zoti Idrizi ma parapriu. Jo se nuk është bërë dhe këtu doja që të mos i ham hakun shtetit të Kosovës, i cili ka pasur diasporë më të vjetër dhe ka ndihmuar në mosimdhënien jashtë vendit në sidomos në Gjermani dhe në Zvicër prej kohësh. Ndërsa për hapat institucional që janë të domosdoshëm, politika është e domosdoshme që të ndërhyjë për mbështetjen në këtë rast. Në Shqipëri bëhet fjalë për një ministri, ministër shteti për diasporën, nuk kemi as ministri, po për fatin ton ka qëlluar një ministër i cili në 3 vite ka bërë 2 strategji dhe ngriti 4 agjensi dhe një nga agjensit kryesore është kjo e qendrës botimeve që mbështet gjuhën shqipe. Dhe ne kemi vetëm 2 vite që funksionojnë. Atë që ka preku zoti Idrizi të marrëveshjeve ndër shtetërore është thelbi dhe ne kemi firmosur 2 marrëveshje të rëndësishme në të cilën flitet për unifikim të kurrikulës që tashmë është bërë, unifikim të teksteve shkollore që jemi në sipërmarrje të vështirë komunikimi midis dy vendeve dhe kemi ngritur një komision për unifikimin e teksteve, të programeve të mësimdhënies, të unifikimit të buxhetit që do të ishte ajo që zoti Idrizi thotë, që ky buxhet do duke qenë i përbashkët midis dy vendeve se jemi në kohën më të mirë të mundshëm për shqiptarët. Kemi dy vende me gjuhë zyrtare shqipe, Bosnjë dhe Maqedoni me gjuhë zyrtare shqipe, pra në periudhën më të mirë të mundshme që mund të bëhemi bashkë për një financim të përbashkët të mësimdhënies në diasporë. Por nuk duhet të anashkaloj që në këto 2 vite janë marrë vendime të rëndësishme si hapja e regjistrit shtetëror të mësuesve. Pra që atë natyrisht, nëse do të financohet, do të ketë një regjistër të zyrtar ku të kuptohet se cilët janë mësuesit që japin mësim jashtë vendit se deri tani funksionojnë në mënyrë vullnetare, po flasim për një vend shumë të rëndësishëm si Gjermania dhe me shumë fat ku është mësimi i gjuhës shqipe bëhet dhe paguhet. Paguhen mësuesit nga shteti gjerman, ashtu si në Zvicër apo në Suedi dhe Finland. Dhe nuk po flasim për vende si ku kemi një diasporë më të madhe si Greqia dhe Italia, ku ky problem është akoma i pazgjidhur, dhe është një problem shumë i rëndësishëm dhe këtu. Pavarësisht se janë bërë hapa përpara që vetë shqiptarët janë organizuar me shoqatat e tyre, me projekte të brenda shoqatave për mbështetjen e gjuhës shqipe, por duhet të jetë tashmë në një formë institucionale, të mbështetet në një formë institucionale me marrëveshje ndërmjet shteteve. Pra, është një politikë që duhet të çojë përpara dhe ta shtrojë rrugën për mësimdhënien e gjuhës shqipe jashtë. Natyrisht qendrat është një nga vendimet që është marrë qendrat kulturore, dhe të jenë qendra kulturore të përbashkëta dhe funksionojnë pak a shumë si se qendra kulturore gëte funksionon në Shqipëri apo për mësimin e gjuhës gjermane apo qendra kulturore italiane. Funksionon dhe funksionon shumë mirë. Pra, nuk duhet ideja shumë e mirë. Pastaj të mos vëmë fare se funksionon apo jo në mënyrë praktike. Nuk janë ndoshta zgjedhjet e duhura, mënyra financimi i duhur, njerëzit e duhur, kjo pastaj është për të diskutuar. Por qendrat vendime për ngritjen e qendrës kulturore është një hap shumë i rëndësishëm. Ashtu siç si u përmendën shumë probleme dhe këto janë problemet e mia të përditshme në fakt dhe janë shumë të gjëra, ashtu siç certifikimin e gjuhës shqipe ekziston në fakultetin në Tiranë, certifikimi sipas
është ekziston edhe në Bristol, ekziston Muhameti ndoshta nuk e di. Po, më fal mota. Mosa më fal sepse kjo ka të bëjë me katedrën e planologjisë. Në çdo universitet që të shkosh, për shembull, po të shkosh Muhamet në qendrën e studimeve të Europës Jugendore në Humboldt University në Berlin. Në tua shumë, unë jam student, dua të certifikoj Shqipen, do të certifikoj. Ekziston certifikimin të kontarit Shqipës. Unë do të intereson për këtë, unë po flasë për një certifikim bilingual, vetëm ta kemi të parim. Bilingual? Shumica në zonë sa me cilët na tani punuim, ata nuk e një Shqipën fare. Apo në kuptoni, ne ja mësojmë atënve Albanian as foreign language. Muste kemi të keqë. Po, certifikimi bilingual është i takon të çdo lloj programi. Nuk mund të ketë një certifikim bilingual universal. Ka certifikim të shqipës. Vetëm po, më fal. Më fal vetëm sepse kam shumë pyetje, po njëra prej pyetjeve jemi live, janë duke na ndjekur dhe njëra është pikërisht për këtë. Çdo të thotë certifikimi gjuhës shqipe. Certifikimi gjuhës shqipe, certifikimi zyrtar bëhet në Universitetin e Tiranës, bëhet në disa universitete jashtë vendit. Edhe tek ne bëhet. Selani po, në Selani bëhet. Gjitha qendrat e albanologjisë bëhet. Por më tepër, me që jemi okay, një moment. Duhet ta propozojmë, duhet thënë dhe kjo që ka shumë të huaj tashmas domosdoshmëri dhe ky është një fat i mirë që e dëgjojmë vitet e fundit një interes të madh për certifikimin e gjuhës shqipe të grekëve që mësojnë shqipe sepse ka shumë pikë në punësimin e tyre në administratë shtetërore. Mimoza, në kemi njerëzi, më kemi njerëzi. Në me lejojnë të pojnë disa pyetje të tjera, ka disa pyetje për ju, po janë në vi. Është e shumë. Në me lejojnë që të skurë të marë përgjigjës, në qofë se kam okej teknikisht. Atëre, pyetje për tre panelistët, a mund të zgjidhë çështja e krimit të institucioneve kulturore në private nga diaspora, në përmjet fondacioneve të diasporës shqiptare. Nëse presim nga shtetet shqiptare, do të ngelimi pa pengi sistemit të bërgatit. Ka dy, dhe gjë, ashtu si që ka Muhameti, duhet, më falë, se për marrë unë fjallën. Për të tre, kështë ka unë përgjitë? Por, ashtu si që ka Muhameti, duhet menduar në mënyrë kryuse. E para, ekzistojnë shumë mënyra të ngritjes e këtyre që themin e institucione kulturore. Unë për shembull jam drejtori i një katedre, e cila është një katedrë me një donator shqiptar, Hidai Edi Bregu. Është katedra e parë albanologjisë në historinë e universiteteve amerikane. Pra, e para punës duhet që shqiptarët në diasporë të fillojnë dhe të mendojnë dhe të investojnë në arsim dhe në kulturë. Nuk ka nevojë tani të sjellim statistika që të shohim që njerëzit e arsimuar, njerëzit e kulturuar i rezistojnë shumë asimilimit për arsyen e thjeshtë se nuk kanë ndjenja inferioriteti kulturor. Dhe din që ti menaxhojnë edhe dy dhe tre kultura atje ku jetojnë. Dhe kulturën e tyre të prejardhjes. Është e qartë kjo që fëmijët që vinë nga familje të arsimuara, të lexuara, që kanë librari në shtëpi, nuk e pranojnë atë lloj asimilimi tegër. Janë mbeten dhe e dinë se nga vinë dhe çfarë bëjnë dhe shumë prej tyre madje flasin edhe shqip. Dhe ose interesohen për Shqipërinë. Pra ngritja e qendrave të albanologjisë, kemi shumë pak qendra të albanologjisë, akoma edhe në Europë. Po të shohësh luftojnë në këtë moment edhe qendrat e albanologjisë që janë në jug të Italisë, në Kalabri edhe në Sicili, luftojnë për të mbijetuar. Dhe qendrat e albanologjisë, njëra prej tyre është e Martin Camaj, është në Munich, në Gjermani, dhe një tjetër shumicën, ne kemi qendrat e albanologjisë, i kemi në Itali, por ka dhe persona cilë të kanë bërë një punë të jashtëzakonshme për Shqipën. Për shembull, zonja Orkita Borshi, e cila jeton në Prag, jep mësim shqip në departamentin e studimeve balkanologjike. Nuk e di se sa ndim ka, por në Prag të japësh shqip është diçka e jashtëzakonshme. Edhe këto janë vende që interesojnë shumë për Ballkanin dhe për Shqipërinë, më shumë se sa edhe vendet perëndimore, vendet e lidhjes. Dhe Gjermania sigurisht sepse ka kulturën e Evropës qendrore. Pra qendrat e albanologjisë janë
mënyra më e mirë që ne kemi për të fituar një status i cili na mungon. Po këto qendra albanologjie duhet jenë bashkohore, duhet jenë moderne, ashtu si që po mundohemi ne ta bëjmë qendrën e albanologjisë këtu në Amerikë, që ta bëjmë një pikë referimi të gjithë prodhimit kulturor dhe intelektual shqiptar dhe të zhvillojmë projekte të cilat do kuptojnë nevojat e studentëve tanë. Në ratë të parë, studentëve me origjinë shqiptare, dhe në ratë të dytë ne duhet i flasim një audiencë globale. Ajo që bën Muhameti për ne duhet jetë një shembull i madh. I flet një publiku global. Këtë po mundohemi ne, por duhet të zhvillojmë edhe projekte të tilla. Për shembull, Muhameti tha për punën e Global Stars, të yjeve të popit. Ka shumë gjëra të tjera, për shembull ne në Depol po zhvillojmë dy projekte në këtë moment. Projekti parë është një projekt Speak Memory, ku do mundohemi që të krijojmë arkivin e kujtesës së komunitetit shqiptaro-amerikan, dhe duam këtë projekt ta marrin edhe në Europë me pjesëmarrjen e studentëve me origjinë shqiptare. Ata do ta bëjnë këtë projekt. Por edhe me pjesëmarrjet ne kemi student nga Kroacia që duan të marrin pjesë. Ne kemi student nga Peruja që duan të marrin pjesë. Dhe e dyta, për shembull, kemi një projekt tjetër që duam ta zhvillojmë, projektin e gastronomisë shqiptare. Duam që studentët shqiptar të zbulojnë rrënjët e tyre nëpërmjet gastronomisë. Ne kemi disa nga shefat më të famshëm në botë sot me origjinë shqiptare. Dhe e vetmja lëvizje që ka pasur sukses në Shqipëri është ajo e ringjalljes gastronomike. Të gjitha të tjerat kanë dështuar. Fatkeqësisht. Është drejt. Ushqimi na ka bashkuar. Kjo tërheqjet e studentë dhe njerëz nga kultura të tjera që duan të vinë në Shqipëri ose duan të mësojnë gastronominë shqiptare. Pra, duhet mendojmë në një mënyrë bashkohore. E dyta është ajo institutet kulturore, e cila ka shumë të drejtë me vetë, duhet marr me shumë rezerva, sepse themi këtë, po derisa ambasadat dhe konsullatet tonë nuk funksionojnë, nuk bën. Kush është garancia që këto do funksionojnë? Garancia është kjo. Këto qendra kulturore do ngrihen me njerëz nga, nuk do vinë njerëz nga Shqipëria. Do jenë njerëz si Muhamedi, do jenë njerëz si të tjerë, të cilët jetojnë atje, kanë dhënë prova për punën e tyre, për edukimin e tyre, për perceptimin e tyre bashkohor intelektual, të cilët do t'i udhëheqin këto institute. Nuk duhet mendojmë institutin Goethe, këto Alliance Française, sepse këto janë shumë të mëdha, por ne mund të bëjmë diçka. Diçka të vogël. Të bëjmë për shembull javën e filmit shqiptarës në Berlin. Të bëjmë javën e librit në Berlin. Nuk është vetëm problemi që të shesim libra. Të sjellim të kemi intelektual, sidomos të diasporë në këtë moment. Kemi albanolog. Kemi një liri të re e cila prodhon, por ne jemi të fragmentuar. Ne nuk jemi të lidhur me njëri tjetrin. Pra na duhen qendra të cilat të lidhin njerëzit me njëri tjetrin. Dhe t'ju tregojnë edhe emigrantëve, atyre që interesohen, se një pjesë e tyre do asimilojnë, mos keni ilusion. Kjo ka ndodhur me irlandezët, ka ndodhur me grekët, ka ndodhur me gjermanët këtu, me të gjithë ka ndodhur, edhe do ndodhi edhe me ne. Por mund t'ju themi, akoma dhe atyre që nuk flasin shqip, me anë të përmbajtjes që do ofrojmë, e janë i tanjini Shqipërinë, e janë i tanjini identitetin shqiptar, ka diçka për t'ju ofruar. Që vetëm jam mirë për mos u asimiluar. Tani do më lejoni, meqense kam 15 minuta e fundit të vazhdoj me pyetje sepse diskutimi juaj ka qenë i gjallë dhe shumë ka zgjallur shumë kureshtje dhe shikoj nga mënyra se si pyetet. Prandaj ju lutem të përgjigjeni. Po doja të respektonim çdo njeri që ka pyetur. Atë Ranita ka një pyetje për Mimozën. Ka informacion, keni informacion se ku mund të gjejmë tekste mësimore në Shqip në Kanada për shkak se jam interesuar. Më kanë thënë mundohen mbret ambasadës shqiptare, por vetëm për studentë që ndjekën shkollat shqip. A kjo është puna ime e përditshme, që më vjen rasti për të thënë se çfarë bën qendra e votimit. Ne kemi shpërndarë në këto 2 vite rreth 30.000 tekste në 22 vende, ku ka qenë përfshirë dhe Kanadaja. Dhe kjo është nga ato hapat e vegjël që është bërë vetëm në këto 2 vite dhe të paktën kemi siguruar atë ankesë ndoshta kufitare, jo shumë të rëndësishme, por që ka qenë e përhershme për tekste. Kështu që çdo vit në maj bëhet kërkesa në ministrinë në pranë ambasadave dhe ambasadat e përcjellin qendrës votimeve dhe plotësojnë kërkesat të paktën për tekste shkollore dhe literaturë plotësuese. Meqense qendra
ka punuar në një formë tjetër. Pra, ne po mundsojmë jo thjesht tekste shkollore, por sidomos literaturë plotësuese dëgjuese. Kemi filluar një program dëgjuesor, sepse ne jemi të vetëdijshëm që kemi nxënës të brezit të dytë dhe të tretë. Dhe kështu që kemi provuar, kemi botuar, hartuar dhe botuar fjalor në nëntë gjuhë shqip dhe gjuhë të tjera, italisht, shqip, greqisht të tjera. Ashtu si një lajm është edhe botimi i prallave të moshme të Kutelit në 5 gjuhë që del tani së fundmi dhe qendra e bën të mundur në gjuhë në 5 gjuhë të ka komunitet më të madh shqiptarësh. Këto do të shpërndahen, do të jenë janë në faqen e qendrës së botimeve si e-book që shkarkohen dhe nëse futen në qendrën e botimeve, qendra e botimeve për diasporën, do t'i gjejnë të gjitha këto tekste i buk në dy gjuhë. Shumë interesant. Atëherë në Norvegji kanë me ligj mundësimin në shkolla 9-vjeçare të gjuhës anëtare për fëmijët në komsitë tuaj. A mendoni që shteti shqiptar e diaspora duhet të insistojë në vende ka më shumë shqiptar që gjuha shqipe të mundësohet fëmijëve në shkolla? Ja, atë që ka disa vende në të cilat mundësohet gjuha shqipe, sepse zbatohet konventa e Komunitetit Evropian ku jepet mundësia vendeve që të jepet mundësia emigrantëve që të mësojnë gjuhën anëtare. Kështu që vendet e përparuara e zbatojnë këtë gjë, Greqia dhe Italia janë pak më mbrapa, por ne shpresojmë që të ndodhë atje. Dhe natyrisht besoj se Muhamedi e di shumë mirë që shpreha e interesit të fëmijëve atje për të mësuar gjuhën anë bën të mundur edhe pasjen e ambienteve, mësuesve të cilët paguhen nga shteti atje. Pra është një ndihmës shumë e madhe që shteti toni vije pastaj vetëm detyra e pajisjes me tekste apo dhe shumë të tjera, po nuk po i përmend sepse Muhamedi i ceku se janë dhe shumë probleme tjera, po që të pak të një hapi madha tje është bërë. Kur pritet të krijohet institut për gjuhën shqipe, si kurse kanë gjuhë dhe tjera si gjuha frënge? Thot i liri, po pak më si për kam dalinin që i përgjigjet, ka disa institute që merren në Shqipëri me Shqipe në bot, një nga më të rëndësishme të është institut i gjuhës dhe letërsisë të Tiranë, të menduar 70 vjet më parë. Fakt, e vërteta është që nuk na mungon institucionet, na mungon komunikimi mes nesh. Sa më shumë të dim, na mungojnë rutina institucionet shumë, sepse jemi shtete shumë të varfra dhe të dobta dhe pa interes. Nuk ka, duhet të themi edhe diçka, besoj rutina, që është nga pikpami që nuk e kanë shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë. Ne shqiptarët kemi një traumë dhe një frakturë shumë të madhe. Ne për 50 vjet e pam diasporën me armiqësi. Ishte mërgata e qyqeve edhe e pam edhe u tha diaspora. Ne duhet të fillojmë të shikojmë dhe prandaj këto janë hapa të mrekullueshëm që bëhen për qendrat e diasporës, qendra e arbreshme, qendra e botimeve për diasporën, por neve kemi një frakturë të madhe. Tani jemi ringjallur, sepse ne kemi qenë gjithmonë popull diasporak. Kemi qenë gjithmonë dhe kjo është ndoshta mallkimi, por është edhe forca jonë. Se kjo na ka lidhur me botën gjithmonë. Kështu që na mungojnë institucionet, na mungojnë konsulatat dhe ambasadat që punojnë në mënyrë serioze me kulturën. Na mungojnë. Dhe është momenti që tani neve nëpër ambasada e konsulata le ta fillojmë nga kjo të çojmë njerëz me të vërtetë që din të punojnë me kulturën dhe të punojnë. Si thotë, njëri thotë, "A e dini ju që në Norvegji njihet?" Tjetri thotë, "E dini që në Gjermani?" Tjetri thotë, "A në Greqi nuk njihet." Pra duhet kuptojmë si punon çdo shtet. Dhe kjo mund bëhet vetëm në bashkëpunim me njerëzit që jetojnë atje dhe dinë se si bëhen gjërat. Unë besoj se ka potencial të jashtëzakonshëm. Shikoj, edhe kjo situata pandemisë në fakt duhet është si fjala rakimorte u pam se kjo pandemia bëri që kemi një lloj bashkëpunimi dhe një lloj ndërlidhje me njëri tjetrin. Sepse të paku unë kam pasur një zinxhir takimesh me të gjithë në mëkuesin diaspor dhe jam njohur shumë më mirë se sa një vit më parë që nuk e kishim këtë lloj komunikimi online. Pra është shumë i rëndësishëm komunikimi dhe gazet theksoj dhe kjo është edhe mësojmë se çfarë janë nevojat dhe njëri me njëri tjetrin dhe mundohemi të plotësojmë ato nevoja që janë të mundur tani.
ashtu siç janë dhe njerëzit dhe një hap i rëndësishëm për ka qenë për shkakun koordinatorët e diasporës janë caktuar tani në Greqi dhe në Itali. Një nga ato në Greqi është një mësuese prej 30 vitesh në Selanik, e cila tashmë na ka ndihmuar jashtëzakonisht për të përcjell diçka që ne bëjmë dhe për të sjellë gëzërin e mësuesve atje. Që nga njëherë kur janë njerëzit e duhur në vendin e duhur dhe krijohen institucione të tilla, gjëra fillojnë të funksionojnë. Atëherë kam disa pyetje të tjera, përveç atyre që s'po i lexoj, po janë urime shumë për Muhamedit. Lavdrojnë për punën fiziknike. Edhe vërtet un gjithashtu ju komplimentoj dhe mezi po pres t'ju bëj pjesë të fikrit që un kam shqiptar mrekullueshëm. U gazin kam pasur rastin ta kem. Atëherë, a mendoni që duhet fokusohemi thot shpëtimi më shumë në metodat moderne teknologjike, si për shembull zhvillimi i aplikacioneve për të rritur numrin e forcave të gjuhës shqipe në diasporë. Kjo është e para në një edhe për këtë mundësi është përveç marrëveshjes që do të ketë me një platformë të përbashkët për mësimin e gjuhës shqipe, ne jemi në momentin e punës për formimin e kësaj platforme. Do jetë një platformë që do të jetë edhe Shqipërisë dhe Kosovës për mësimin e gjuhës shqipe, e cila ne mendojmë ta zhvillojmë dhe si një platformë e mësimit të gjuhës shqipe krahas gjuhës së dytë, gjuhës angleze, e cila mund të jetë e hapur pastaj edhe për tuaj. Domethënë jo vetëm për shkollat, por edhe për tuaj. Ajo është e domosdoshme, i ka ardhur koha, shumë gjëra i ka ardhur koha, shpresojmë të jetë momenti i dur. Cilat janë kontributet e brendshme momentalisht në trojën shqiptare për zhvillimin dhe aktualizimin e gjuhës shqipe? Kohët e fundit vjen re një përdorim i shumë thjeshtë anglicizmave dhe vllazimeve nga gjuhët e tjera të huaja. E para, kjo që tham për metodat bashkohore, meqense nuk duhet vetëm të rrimë mendja jonë tek shkollat fillore. Për shembull, këtu në Amerikë bëhet një punë e jashtëzakonshme me shkollat fillore. Në Chicago ku jetoj unë, që edhe kisha, edhe xhamia kanë shkolla shumë të mira fillore, të cilat shkojnë deri në moshën 13-14 vjeç. Pyetja është çfarë bëhet mandej? Pra duhet mendojmë jo vetëm mësimin e gjuhës shqipe me metoda bashkohore, sepse teknologjia na jep këtë mundësi, po edhe përmbajtjen e gjuhës shqipe. Si mund ta fusim ne për shembull gjuhën shqipe dhe ta bëjmë ajo që themi studies? Pra për shembull ne në katedrën tonë kemi mësim të gjuhës shqipe nëpërmjet anglishtes. Japim për shembull një klasë për gastronominë shqiptare ku nëpërmjet gastronomisë në anglisht ju mësojmë studentëve edhe pjesë të gjuhës shqipe, pjesë edhe të fjalëve edhe të gramatikës. Nga ana tjetër problemi i huazimeve. Shumë pak njerëz e dinë që anglisht janë shekull në 12 dhe shushduk, për shumë, sepse u pushtua nga Frankët Britania, dhe ishte aftësia e gjuhës angleze që të absorbojë gjitha gjuhët franceze, ato fjalët franceze që e bëri që të mbijetojnë. Gjuhët janë të hapura. Neve kemi shumë fjalë të huazuara, sigurisht, por problemi ju kryesor nuk është tani që të rrimë edhe të pastrojmë thjesht gjuhën. Neve duhet kemi një politikë serioze të kulturës gjuhësore. Njerëzit tanë nuk lexojnë. Dhe lexojnë vetëm Facebook. Nuk lexojnë libra. Nuk studiojnë. Kanë një kulturë gjuhësore shumë të dobët nga sistemi arsimor. Ky është problemi ynë. Dhe jo, po pse i theti dynja edhe nuk i the bot, se dynja është turqisht. Nuk është ky problemi. Gjuha jonë është e fortë sepse është e aftë të asimiloj fjalë të tjera dhe t'i bëjt të sajat. Prandaj është e fort. Dhe këshu do jetë gjithmonë. Dhe bravo i qofë, se ndryshe do ishte shua. Pra duhet kultura gjuhësore që ne kultivojmë. Asaj duhet i mëshojmë. Dhe jo këtyre shablonizmave. Po pse ti përdore këtë gjuhë, këtë fjalë, po pse nuk e përdore atë. Dhe etimologjira të cilat janë shterë. Unë ta kam pyetje të tjera, i falenderoj të gjithë që na ndoqën edhe kanë pyetje. Ta bëj të fundit shkurt sepse më thonë që duhet mbaroj fikst sot. Një pyetje për gazetën Mimoza, na ka një pasur sakt Ministria e Diasporës ose Këshilli Koordinues i Diasporës për nevojat për arsim shqiptar në vendet e BE-s, SHBA dhe Kanada. Patjetër. Në dy vite që e parë që është bërë databaza e gjithë shkollave shqipe mësuesve në diasporë. Dhe në faqen tonë e kemi edhe me hartë dhe është të reguar se ku janë shkollat dhe natyrisht kemi marrë dhe
edhe nevoja që ata kanë, jemi në komunikim të vazhdueshëm. Ka qenë java që edhe po i promovojmë të gjithë mësuesit në diasporë në faqen tonë, kështu që të dhënat, marrja e të dhënave është gjë e parë që mund të bëj politika për të ndërtuar pastaj një strategji. Kështu që ne jemi në këtë proces përpunimit të dhënash, por të dhënat për shkollat shqipe dhe mësuesit në diasporë tashmë janë të sakta dhe janë në qendrën tonë. Atëre, jam fiks në kohë për ta mbyllur, sepse mira është jemi korrekt për shkak se paneli tjetër do të pasoj. Do të të thosha jo vetëm faleminderit, po edhe jam e kënaqur që isha unë që drejtova një panel komunikues mes nesh dhe mesa duket 112 vjet mbas ditës kur ne standardizuam shqipen, ka ardhur koha të standardizojmë komunikimin e shqipes me njëri tjetrin. Tani jemi kaq shumë, kaq të përhapur dhe kaq të mirë, ndonjëherë kjo më duket e pabesueshme. Si ka mundësi që kaq shqiptarë të mirë janë gjithandej edhe ne nuk arrim të bëjmë ura komunikimi? Më duket faji medias është i madh edhe mundësia që ka media për ta bërë të të ndodhi është gjithashtu e madhe. Shumë e kënaqur që isha me ju sot edhe unë u kënaqa gjithashtu duke u dëgjuar. Faleminderit shumë Gazi. Faleminderit Muhamet, faleminderit Moza. Faleminderit. Faleminderit Radha, faleminderit tjetër. Shëndet. Shëndet.